Një sol mimundshëm nga një armik i njohur. Me grumbullimin e 150.000 trupave ruse pranë kufive të Ukrainës, integriteti territorial i një prej fshinjeve lindor të NATO-s është në nënkërcënim. Mendoj se kjo po bëhet për të detyruar qeverinë e presidentit Zelenski të mbyllë sytë dhe të bëjë lëshime të mëdha, thot generali në pension Ben Hodges, ish komandant i ushtrisë amerikane në Evropë. Të mërkurën, sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin u prit në Bruksel nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Na keni dëgjuar shpesh të themi se jemi të përkushtuar ndaj parimeve të sigurisë kolektive. Edhe në të ardhmen mund të prisni angazhimin ton të madh. Në këtë takim ju paraqitet një program agresiv dhe të menjëhershëm. Mezi pres të punoj me ju dhe kolegët e mi për të trajtuar disa çështje të rëndësishme për aleancën dhe rajonin. Prandaj jam i lumtur që jam këtu dhe mezi pres të përvishem i punës, tha nga Brukseli sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin. Vizita e zotit Austin në Bruksel vjen me sinjaleve shpresdhënëse se Evropa mund të shmang luftën, pas disa javësh me tensionet e larta midis lindjes dhe perëndimit. Ky është një moment vendimtar për NATO-n, diçka që nuk është parë nga themelimi i aleancës më 1949, thot Bradley Bowman nga Fondacioni për mbrojtjen e demokracive. Avionet luftarak amerikan janë gati të monitorojnë hapësirën ajrore në krahun lindor të NATO-s. Një aeroplan mbajtëse amerikane është vendosur në detin Adriatik për herë të parë në dekada. Mira trupa shtesë amerikane janë vendosur në Poloni dhe Rumani. Të martën, ligjvënësit rusë i kërkuan presidentit Vladimir Putin njohjen zyrtare të rajoneve të kontroluara nga separatistët e Ukrainës lindore si shtetet të pavarura, një lëvizje që zoti Putin mund t'a përdor për të arsyetuar ndërhyrje në një zonë që nuk e një më si teritor të Ukrainës. Tani Rusia thot se po tërhesh trupat nga kufiri Ukrainës, me gjithë se presidenti Amerikan thot se shtetet e bashkuara ende nuk mund të konfirmojnë pohimet e Moskës. Kremlini nuk e ka bërë të qartë nëse do të ketë tërheqje të plotë të trupave, duke thënë se lëvizjet e ardhshme të Rusisë varen nga situata.